الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi të dërguarin e ti të fundit Muhammedin aleyhis salam, mbi familjen e ti të ndërshme, mbi shokët e ti fisnik dhe mbi gjitha ata që e pasojnë rrugën e tyre derin ditën e gjikimit. Lezër të ndërshëm, vazhdojmë sot me dersin e radhës nga derset që imbajmë për shenjat e kiametit, Dersi kaluar ishte parafërsisht para 3-4 jave, kështu që e pam të arsyeshme që të vazhdojmë sot me shenjën e 19 prej shenjave të kiametit. Dhe shenja e 19 është një shenjë që në shikim të parë duket se është shenjë, pra nuk është diçka e madhe, mirë po në realitet të regon për mangësi të madhe që do të ketë në mesin e muslimanve. Ajo shenjë është zbukurimi i tepruar i xhamive, zbukurimi i tepruar i xhamive dhe krenimi me to para të tjerëve dhe garimi me të tjerët se cili do të bëj xhami më të bukur, mirë po pastaj mos mbushje atyre xhamive me xhamat. Kjo është pra shenja 19 prej shenjave të kiametit, ashtu siç i ka sjell ky autor pra në librin e tij. Transmeton Ahmedi në një hadith sahih nga Enesi radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë La takumu sa'a hatta yatabahan nas fil masajid. Nuk do të ndodhë kiameti derisa njerëzit do të garojnë në zbukurimin e xhamive. Dhe këtë hadith e transmeton edhe Nesaiu dhe Ibn Khuzaima radiallahu rahimahullah nga Enesi, po ashtu nga Enesi radiallahu anhu, se pejgamberi alayhis salam ka thënë, min ashrati sa'a an yatabahan nas fil masajid. Prej shenjave të kiametit është se njerëzit do të garojnë dhe do të krenohen në zbukurimin e tepruar të xhamive. Buhariu i përmend dy fjalë nga dy sahab në lidhje me sqarimin e këtij hadithi, sepse në shikim të parë shumë prej njerëzve e keq kuptojnë, pra thonë çka është problemi nëse për shembull zbukurohet xhamia. Thotë Enesi radiallahu an, yatabahun biha thumma la ya'murunha illa qalila. Njëherë krenohen para njerëzve, bëjnë hapje solemne, i zbukurojnë me lloj-lloj pikturash, me lloj-lloj vizatimesh, me lloj-lloj ngjyrash. Pra njëherë bëjnë solemne ndërtimin e xhamis, kurse thot pastaj kur vjen pas një kohë nuk e shef as një xhamat mrenda xhami. E që tregon se ndërtimi krejt kjo ka qenë për çështje adeti e jo ibadeti. Sepse si kur tishte për çështje ibadeti, do të vinin ata njerëz dhe do të ambushnin xhamin pra me xhamat. Ndërsa Ibn Abasi radiallahu anhu thot se do t'i zbukurojnë aqë sa do t'i përngjasojnë pra me kishat e krishterve. Kur futesh mrenda ka lloj-lloj vizatimesh, lloj-lloj pikturash, lloj-lloj ngjyrash e kështu me radhë. Dhe transmetohet se Omer ibn el-Khattabi radiallahu anhu ka ndaluar nga një gjë e tillë. Ka ndaluar që xhamia teprohet në zbukurim pra. I ka thonë punëtorve dhe punëtorit kryesor i ka thonë mbroj njerëzit prej shiut, prej erës, prej tëftoftit, pra bëne praktike xhamin, bëne të përshtatshme për të falë aty. Mirë po ke kujdes nga zbukurimi i tepruar me ngjyrat ndryshme të xhamis. Ke kujdes sepse fetëftin e nas, sepse do t'i sprovosh njerëzit. Dhe me të vërtet në shumë prej xhamijave kjo ka ndodhë, për fatë keqë. Pra, kur futesh në xhami, mendon se je në galeri të artit, apo në ndonjë ekspozitë të ndonjë piktori.
Lloj lloj lulesh, lloj lloj shtëpiash, lloj lloj lumesh, lloj lloj drunash. Nuk është qëllimi i xhamis që kur të futet njeriu të habitet duke i shikuar murat përreth. Qëllimi i xhamis është që të bëhet ibadet aty, të falet namazi dhe të përkujtohet Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo pra e tregon se muslimanët nuk do të merren me esencën e xhamis, me atë se për çka e kërkon Allahu subhanahu wa taala prej tyre, po do të merren me gjërat, me gjërat ansore dhe atë për famë, për të bëhet njohur. Filani e ka bëhë kështu, falani ashtu. Andaj, thonë djetarët është e uryer. Ma dje disa thonë se është haram që shumë dvizatohet aty. Bënë e gjamin e madhe, nuk është problem. Bënë e gjamin si duhet, komode, nuk është problem. Mirë po mëse zbukura shumë me vizatimet ndryshme. Leje normal murin me një ngjyrë, ngjyrë neutrale që nuk bie shumë sy, që nuk ja tërhek vërejtjen namazlive. Pejgamberi a.s. derisa ishte duke u falë namaz, e kishin venduar para ti një perde, mirë po ishte e zbukuruar, lloj lloj ngjyrash, lloj lloj figurash, vizatim, jo kështu figura me shpirt, mirë po vizatime, e zbukuruar pak si tepër, që dallon nga ajo që është normale në atë kohë për shemb. Dhe pejgamberi a.s. duke u falë, ajo ja tërhoq vërejtjen disa herë. Andaj kur e kriju namazin e largoja dhe tha, çka e pse keni vendu këtë? Më pengon kur falem namaz, ma hjek, do me thonë, ma largon koncentrimin. Dhe kjo tregon se muslimanët në kohën para kiametit nuk do të miren me esencën e çështjes së xhamisë dhe të namazit. Nuk kujdesen atë shumë për t'i fut njerëzit në xhami, për t'u bë thirrje që të futen në xhami, sa kujdesen për ta zbukuruar xhamin që të bëhet xhamia e kësaj lagjes më e mirë se xhamia e lagjes tjetër. Që ne pra para tyre të shfaqemi se ne jemi më fetar se ju, se xhamia juaj është pak më e thjeshtë se jona, jona është më e komplikume, më e zbukurume, më nuk është kjo qëllimi i xhamis. Qëllimi i xhamis është që njerëzit falen aty në mënyrë të rehatshme. Dhe në këtë nuk futet për shembull kondicioni i ajrit apo klima në vendet e nxehta, apo mjetet për nxemje në vendet e ftohta, sepse kjo është e nevojshme dhe ja shton njeriut koncentrimin namaz. Mirë po në këtë futen gjërat e panevojshme, detajet e tepruara, vizatimet e tepruara, sa që bëhet për shembull një xhami bëhet si muze, apo si vend turistike, jo vend ibadeti. Xhamia është vend ibadeti, jo vend për një gjë të tillë. Dhe nëse muslimanët dëshirojnë ta shfaqin atë, nëse mund të themi pra atë arritjen arkitekturiale dhe zbukurimet, le të shfaqin objekte tjera, jo në xhami. Xhamia është për ibadet ndaj Allahut subhanahu wa taala. Andaj edhe kjo gjë nuk ishte në kohën e sahabëve, edhe pse i xhanonin xhamiat kur kishte nevojë dhe ndërtonin xhamia në çdo vend. Çdo vend që çlironi ndërtonin xhami aty. Mirë po nuk e sheh se ata kanë vizatuar lumej, druna, shtëpia, lloj-lloj gjërash në xhami mrenda. Sepse kjo edhe ja hub seriozitetin e xhamisë. Xhamia duhet të jetë pra normale, standarde, në mënyrë që ai që futet mrenda mos të habitet për rreth, po të shkoj direkt në çështjen e namazit, ose nëse është duke prit për shembull ikametin. Shumë xhamia të e prit ikametin, habitet duke shikuar vizatimet të ndryshme, nuk është kjo, pra ajo që kërkohet prej një xhamie, po duhet që të jetë sa më e përshtatshme për ibadet, të ketë më shumë libra, më shumë Kurana, kjo kërkohet. Ato pare që harxhohen në zbukurim të tepër, të harxhojnë libra, bënë një librari mrenda në xhami. A fatkeqësisht këtë shumë prej xhamiave nuk e kanë pra. Madje ka ardhë një kërcnim në një hadith tjetër prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe hadithi është sahih, siç thotë Shej Albani. Sot pejgamberi alayhis salam këtë hadith që e transmeton Ebu Derdaja radiallahu anhu: idha zawaktum masajidakum wa hullitum mesahifakum fad dimar alaykum. Kur do ti
pispilosni xhamia tuaja dhe kur do t'i zbukuroni mushafat tuaj, atëherë do të vi shkatrimi mbi jush. Pse? A thua pse? A thua pse? Sepse muslimanët xhamin po e marrin si diçka, pra si objekt zbukurim për vendin, dhe nuk po falen në të. Dhe po ashtu e keni parë disa kuranat që i kanë bërë special të bukur për t'i vënë në raft për bukurim, zbukurim. Nuk është Kurani për këto vëlla, është Kurani me ta zbukuru raftin ty. Kurani është për me lexu, për me përfitu, për me praktikuat. Andaj nëse kthehet e kundërta, Kurani bëhet vetëm zbukurim, xhamia bëhet muze ose objekt ku artistat e shfaqin aftësinë e tyre artistike, atëherë pra muslimanët nuk janë në rregull. Gjendja e tyre nuk është në rregull. Andaj edhe kjo është prej shenjave të kiametit, për të cilat mund të themi se kanë ndodhë dhe janë duke ndodhë. Dhe lusim Allahun subhanahu wa taala që të kthehemi, që xhamia të reja që do t'i ndërtojmë ashtu si duhet, jo me zbukurimet të pruara. Dhe shumë më e bukur është një xhami që e ka murin e pastër, të bardh, me ngjyrë të bardh, që e ka një ndriçim të mirë, sesa një xhami që është mbushur me lloj-lloj pikturash. Shumë më e mirë është dhe shumë më mirë koncentrohesh në të. Shenja e 20 prej shenjave të vogla të kiametit, dhe ende jemi pra në shenjat e vogla të kiametit. Shenjat e mëdhaja do t'i përmendim pas një kohe, pasi që t'i kryjmë këto të vogla. Shenja e 20 është garimi se kush do të bëjë ndërtesa më të mëdhaja. Pra, garimin në ndërtimin e ndërtesave më të mëdhaja, dhe konkretisht është për qëllim më shumë tek muslimanët. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Xhibrilit, hadithi i njohur, ku i përmend shenjat e kiametit, pasi që tregon se nuk e din askush se kur do të ndodhë kiameti. Thot pejgamberi alayhis salam: "Wa antara al-hufata al-urat al-alat ria' ash-sha'i yatatawaluna fi al-bunyan." Dhe prej shenjave të kiametit është ti shohësh ata që deri dje ishin këmbëzbathur, ishin bari dhe ishin jo të veshur mirë, se si po garojnë tash me njëri tjetrin në ndërtimin e ndërtesave më të mëdha. Në transmetimin e Imam Ahmedit nga Ibn Abasi përmendet se Ibn Abasi e ka pyetur: "O i dërguari i Allahut, kush është për qëllim me këtë hadith?" Kush është për qëllim me këtë hadith? Ka thënë: "El Arab." Me këtë hadith janë për qëllim arabët në veçanti. Pra, do të vi koha para kiametit kur arabët do të garojnë me njëri tjetrin, dhe muslimanët në përgjithësi, mirë, po kjo do të shfaqet më shumë tek arabët, do të garojnë me njëri tjetrin ndërtimin e xhamive të mëdha. Më falni, ndërtimin e ndërtesave të mëdha. Më thonë, se cili do të garoj e bën një vend, një qytet ndërtesën më të madhe, tjetri thotë: "Jo, tash unë do ta bëj ndërtesën më të madhe." Dhe të harxojnë para të panevojshme vetëm për ta treguar atë pasurinë e madhe që e kanë para tjerëve. Në ndërkohë kur umeti islam ka probleme të mëdha. Ka prej muslimanëve që vdesin prej urisë. Ka prej muslimanëve që janë gjendje të keqe. Ndërsa disa prej muslimanëve më të pasur nuk u intereson kjo gjë dhe nuk u intereson çështja e umetit në përgjithësi. Dhe kjo e tregon atë dobësinë e muslimanëve. Dhe nuk është patjetër që tham shenjat e kiametit, nuk është patjetër që ato të jenë negative në sens. Dhe kjo shenjë, nëse për shembull ai i cili e vepron një gjë të tillë, do dëshiron njëri të bëjë ndërtesën më të madhe në botë, çka ti bësh? Nëse ai për shembull obligimet tjera i çon vend, largohet nga ndalesat dhe e jep zekatin, nuk mund t'i themi se e ke bën një haram. Mirë po, kjo është shenjë se muslimanët do të jenë gjendje shumë dobët. Dhe se ai i cili e bën këtë, në shumicën e rasteve nuk është musliman si duhet.
shumicën e rasteve nuk është musliman si duhet. Ka problemet mdha, kjo është një shenjë, mirë po ai ka problemet mdha tjera. Dhe kjo shfaqet në këtë formë, dhe nuk e ndalon kjo që pejgamberi alayhis salam ta shfaq këtë dukuri. Kjo është karakteristikë, se nuk ka qenë më herët të shfaq tash. Mirë po problemi nuk është ndoshta bash në esencë të kjo, problemi është e problemet më të mdha. Të mos interesimi për çështjen e umetit në përgjithësi. E ka ndrejt çështjen e vet, është rahat vet në shtetin e vet dhe nuk i intereson hiç apo shumë pak për muslimanët e tjerë, për muslimanët e tjerë. Dhe kjo është evidente në këtë kohë, është evidente. Shumë prej muslimanve vuajnë në lindje, shumë të tjerë vriten perëndim, shumë të tjerë nga qendra e muslimanëve. Muslimanët tjerë nuk lëvizin. Shtetet tjera shumë pak bëjnë dhe ajo maksimalja që e bëjnë është vetëm disa deklarata boshe, asgjë më shumë. Kurse në anën tjetër sa më shumë ndërtojnë në vendin e vet, tamam ndërtoni, mirë po duhet që të kujdeseni edhe për muslimanët e tjerë që nuk kanë ndoshta resurse dhe pasuri aq sa keni ju. Këto pra janë disa çështje që në shikim të parë duken të vogla, mirë po tregojnë tham për probleme shumë të mëdha që do t'i kenë muslimanët në atë kohë. Në atë kohë, dhe edhe për këtë shenjë mund të themi se ka ndodhë. Momentalisht ndërtesa më e madhe në botë është në një shtet të muslimanëve dhe ky rekord do të thehet nga një shtet tjetër i muslimanëve. Halalu koft. E kanë bo, e kanë bo. Mirë po thamë, kjo të regon probleme tjera. Probleme tjera. Kjo të regon mangësi tjera. Nëse e mari ma e japin zeqatin, shumë prej tyre problem. Shumë prej tyre se japin zeqatin. Nëse e mari na a punojnë me kamat, shumë prej tyre, shumë prej tyre punojnë me kamat. Thamë se kjo shenja në sensë nuk do me thonë se është e keqet. Ta është thot, po thot, hoxha, mos ndërtoni ndërtesat në alta. Nuk është pa tjetër të kuptohet kështu, po do të kuptohet më thellë çështja. Se kur bëhet kjo dukuri, atëherë kjo ndodh për njerëzve që nuk u interesojnë shumë gjërat tjera, për fat keq. Merren shumë me këtë, ndërsa i lën pas dore gjërat tjera për fat të keq. Dhe kjo nuk është arsyetim i një grupi duke i treguar mangësitë e grupit tjetër. Mirë po pa dyshim se ai musliman që ka më shumë pasuri, ai musliman që ka më shumë hapsir për të vepruar, është më shumë përgjegjës pse nuk ka vepruar. Ai që s'ka pas, s'ka pas, s'ke çka i bën, s'ka pas, ka arsye për Allahut. Mirë po ai tjetri që i ka paluar miliardat dhe shumë pak bën për muslimanët, ai është më i qërtuar, pa dyshim. Shenja 21 prej shenjave të vogla të kiametit është që nëna ta lind zonjën e saj. Nëna ta lind zonjën e saj. Edhe kjo është diçka pra interesante që duhet kuptuar si duhet, sepse shumë prej dietarëve kanë dhënë komente për këtë. Disa prej dietarëve kanë thënë se kjo është se do të përhapet Islami dhe do të ndodhë që të ketë shumë robresha në mesin e muslimanve, shumë gjarije dhe të lindin prej tyre, pra, prej robreshave të lindin fëmi muslimanve. Kështu që ai fëmi që lind nëse ka njërin prind të lirë, fëmija konsiderohet i lirë, nuk konsiderohet rob. Kështu që pra thojnë do të ndodhë kjo që nana ta lind fëmijun që është i lirë. Mirë po Ibn Haxheri, rahimahullah, Ibn Haxheri, djetari madh, ka komentuar Sahihun e Buhariut, thot, ky koment i këti hadithi ka pak, ka dobësi, nuk është shumë koment i fort, sepse këto gjera ka ndodhë që në start islamit, ka pas lufta dhe zakonisht lufta meren robë, dhe janë marë robë dhe ka ndodhë që të lindin, dhe shumë prej tyre janë liruar, shumë prej tyre e kam pranuar islamin, kryesoria ka pas robë, nuk ka qenë diçka pra që pritet ndodhet në të ardhmen. Mirë po thot, mendimi më i fuqishëm është se do të shtohet mos respekti i prinderve. Sa që fëmiju sillet me nënën e ti si kur ta kishte robë. A i ke bo këto, pse se ke bo këto, i piskat,
i e purdhra si kur të ishte nana faktikisht rob i fëmijut. Dhe kjo është komenti më i fuqishëm i këtij hadithi pra. Kjo është komenti më i fuqishëm se do të përhapet shumë mos respektimi i prindërve. Sa që sikur fëmijët të ishin zotëri, kurse prindërit sikur të ishin rob. Ju jep urdhra, ka raste edhe Allahu na ruajt nga një gjendje e tillë, mirë po ka raste që tregohen se edhe i kanë rahur prindrit e tyre, Allahu na ruajt nga një gjendje e tillë. Dhe kjo tregon pra në përgjithësi shenjat e kiametit janë ndodhe kundërta e asaj që ndodhë zakonisht pra. Arabët që deri dje në shkretin nuk ishin shumë para, tash janë bërë shumë të pasur dhe krenohen garojnë me njëri tjetrin në ndërtimin e ndërtesave të mdhaja. Fëmijët që zakonisht i kanë respektuar prindrit e tyre, tash kthehet nuk i respektojnë. Po ashtu pra, zakonisht njerëzit besnik dhe të sinqert kanë qenë të respektuar dhe të nderuar. Mirë po, para kiameti ndodhe kundërta, tradhtarët, mafiashat, problematikët, ata që mës shumë t'i bëjnë probleme, respektohen, shihen me syrin e nderimit, vetëm se kanë mundur që të mbledhin pak para. Gënjeshtari vërtetohet, i vërteti për gënjeshtrohet. Pra, zakonisht para kiametit ndodhin këto gjëra të kundërta me atë që është dhe që duhet të jetë. Andaj edhe ky koment i këtij hadithi është më i fuqishmi, Allahu e din më së miri. Shenja 22 prej shenjave të kiametit është shtimi i vrasjeve. Shumë do të përhapen vrasje, do të ketë vrasje të mëdha dhe do të ketë viktima të shumta për shkak të luftrave dhe të vrasjeve. Dhe edhe kjo shenjë, subhanallah, shumë qartë shihet në kohën tonë. Dhe kemi thonë se shenjat e vogla të kiametit nuk është pa tjetër që nëse ndodhin një kohë, nuk do të ndodhin në një kohë tjetër. Ka mundësi ndodhin këtë kohë, ndodhin edhe pastaj të shtohet kjo. Mirë po para kiametit zakonisht të shenja shtohen. Ju shtohet intenziteti dhe fuqia e tyre. Sepse vrasjet ka ndodhe dhe më herët. Mirë po, me këtë intenzitet, si që është për shembul prej në luftën e dytë botërore e këndej, mund të themi se s'ka ndodhë më herët, që të vriten kaq numër i madhë. Dhe në këtë kanë ndikuar shumë gjëra. Transmeton Buhariu nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, se pejgamberi alayhis salam ka thonë, bejne edhe i sa e jamul hargj, jezulu fiha l'ilm, o jedheru fiha l'gjahl. Para kiametit do të ketë vrasjet shumëta, do të zhduket dituria dhe do të përhapet shumë gjehli apo ignoranca. Hadithi është interesant, apo përthot do të ketë shumë vrasje, pasaj përmenë se do të ketë dituri dhe do të përhapet ignoranca. Mirë po, ndërmjet kësaj ka një lidhje të fuqishme, ndërmjet zhdukjes së diturisë, përhapjes së ignorancës dhe vrasjeve të shumëta. Dhe vrasjeve të shumëta ka një lidhje të fuqishme, sepse këto vrasje vinë kur njerëzit do t'i humbin pra vlerat, do t'i humbin virtytet, dhe është gënjeshtër ajo që dikush mundohet të tregoj se shumicën e luftrave kanë qenë shkaktar fet. Jo valla, nuk është e vërtet. Viktimat më të mëdha janë bërë nga njerëzit që kanë qenë larg prej fes. Sikur gjithë njerëzit ti respektonin urdhrat e fes, nuk do të vinte deri tek gjakderdhja apo deri tek vrasja apo deri tek luftrat e përgjakura. Mirë po, kjo vjen nga njerëzit që keq interpretojnë fen dhe nga njerëzit që shfrytëzojnë fen për ta arsyetuar gabimin e tyre e jo nga fet. Kush e bëri luftën e dytë botërore? Njerëzit fetara, jo valla, nuk është e vërtet. Kush i shkaktoi që me milionat vdesin në revolucionin bolshevik? Njerëzit fetara, nuk është e vërtet.
revolucionin francez, njerëzit fetar, nuk është e vërtet. Luftën e parë, njerëzit fetar, nuk është e vërtet. Hiroshima, Nagasaki, kush e shkaktoi? Njerëzit fetara, nuk është e vërtet. Andaj, nëse e matim ndash me numrin e viktimave, ndash me për masat e shkatrimit, mund të themi se ateistat janë ma darvinizmi, ideologjit raciste, ideologjit kolonialiste. Këto janë që mas shumë ti kanë shkaktuar vrasje dhe shkaktojnë sot e kësaj dite, edhe nëse e quajnë me emra tjerë. Mirë për realitet, kjo është. Pra, kolonizimi i të tjerëve dhe robrimi i të tjerëve. Kjo është shkaktari kryesor. Transmetohet nga Ebu Hurera radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thënë: pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, nuk do të shkatrohet dunjaja deri sa të vijë një kohë tek njerëzit sa që nuk e din vrasi pse e ka vrarë të vrarin dhe i vrari nuk e din pse ka vdek. Aqë shumë pra do të shtohen luftrat, do të shtohen fitnet sa që zdihet pse o vra, pse e vra nuk e din. Pra nuk ka ndë një qëllim, po thjesht ndodh lufta dhe vritën dhe nuk e din se pse ka vrarë dhe nuk e din se pse është vrarë. Edhe pse ai i cili e ka iniciuar, ndoshta e din se pse e ka iniciuar, mirë po njerëzit që vriten nuk e din. Shumë prej njerëzve që vriten nuk e din se pse ka vrarë dhe pse është vrarë. Po ashtu një hadith tjetër tregon se kjo do të shtohet edhe në mesin e muslimanve. Pra do të ketë luftra në mes të muslimanve dhe kjo ka filluar mund themi prej në kohën e havarijshve me përhapjen e sekteve të devijuara të cilet janë ndarë prej xhamatit, janë shtuar këto gjëra sepse zakonisht sektet e devijuara e kanë një cilësi e ajo është se i bëjnë të kfir ata që nuk përputhen me të tjerët. Pra sektet e devijuara e kanë këtë cilësi se shumë shpejt gjikojnë për kundërshtarët e tyre se janë qafira. Andaj edhe në momentin kur gjikon se atë qafir, ai pastaj, kjo është hapi i parë. Pastaj kur ndjehet më i fuqishëm, ai thot po ka dale, ka pasurin halal. A është qafir? Po, lejohet ja marr pasurin. Edhe pse kjo nuk është kështu. Automatikisht se është qafir, patjetër t'ja marrësh pasurinë. Nuk është ashtu, edhe kjo ka rregulla. Mirë po kështu pra është pasojë e keqkuptimit dhe e ignorancës në fe. Kjo është hapi i parë, pra tha me bën qafir vllahun e tij musliman. Hapi i dytë është ja sulmon derin e tij, ja sulmon pasurinë e tij e kur t'i vi mundësia edhe gjakun e tij. Dhe kjo ka ndodhur përgjatë historisë, pra ku havarijxët i kanë sulmuar muslimanët, dhe jo vetëm havarijxët, kemi edhe grupe tjera devijuara, si shpëndohet tash Alevit, për shembul, udhëhecit e Siris, të cilët janë grup që nuk është grup islam, ato janë jashtë islamit. Mirë po që i thonë vetes musliman, dhe shkatrojnë tek muslimanët më keq se vetë qafirat, pra. Çka është shkaku i kësaj është kjo ideologji e poshtër të cilin ata e kanë, apo rafidat, shijat. Edhe ata janë më të ashpër ndaj muslimanëve se shumica e armiqjve të tyre. Kjo pra është prej shenjave të kiametit, shtimi i vrasjeve dhe shtimi i fitneve. Dikush mund thoj po në këto kushte shumë prej njerëzve të pafajshëm e hanë, shumë prej njerëzve të pafajshëm vdesin, shumë prej njerëzve të pafajshëm maltretohen, ashtu është e vërtet. Mirë po edhe kjo ka urtësi tek Allahu subhanahu wa taala. Thot pejgamberi alayhiselam në hadithin që e transmeton Imam Ahmedi nga Ebu Musa al-Ash'ari radiallahu anhu: inna ummati ummatun marhuma. Me të vërtet umeti im është umet të cilin Allahu e mëshiron, ja fal shumë. Lejse alejha fil akhirati adhab. Shumica për umetit tim në ahiret nuk do të dënohet. Andaj, innema adhabuha fit dunja. Dënimi i saj është në dunja. El katel, u e zelazil, u e lbelabil. Vrasjet, tërmetet, fatkecit natyrore. Pra muslimanët që shkojnë në krejt këtë të lovi fit në vrasje, këta tek Allahu do t'jenë të mshiruar pra. Kjo është urtësia e kësaj. Dikush mund thoj pse te muslimanët ndodh kjo më shumë. Kjo është
faktikisht mëshira Allahut për ata, sepse nuk po e len që gabimet e tyre të dënohen në ahiret, po po a përshpejton dënimin këtë botë që kur dalin në ahiret, dalin të pastër para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe shumë prej muslimanve, këto probleme janë bërë sebeb që t'i kthehen Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndoshta dje ka qenë rakijxhi, nuk është falë, ndoshta edhe ka qenë zinaqar, mirë po këto fitne kanë shkaktuar që ajt kthehet, dhe sot bëhet luftëtar rrugt të Allahut dhe nesër të vdes shahid, dhe të shkoj pa përgjegjësi në ahiret. Pra, besimtari i sheh gjërat me një sy tjetër, nuk i sheh vetëm me syrin e kësaj bote. Kjo botë qaq, 5-60 vjet, 70 vjet, vdes njeriu. Mirë po, çështja më e rëndësishme është në ahiret, çka do të ndodhë me atë. E në ahiret, Allahu po dëshiron që muslimanët, shumica prej tyre, pra, të jenë të falur, të pastruar prej gjinahave, dhe këto sprova që i ndodhin këtë dynja, me lejen e Allahut bën sebeb që ata në ahiret të shpëtojnë nga dënimi Allahut subhanahu wa taala. Shenja 23 është afërsimi i kohës, afrimi i kohës. Dhe kjo është një shenjë interesante, afrohet koha, shkurtohet koha. Thot pejgamberi alayhis salam, nuk do të ndodh kiameti derisa të shkurtohet, të afrohet koha njëra me tjetrën. Sa që një vjet do të jetë si një muaj, një vit do të jetë si një muaj, një muaj do të jetë si një javë, një javë do të jetë si një ditë dhe dita do të kalojë si një kohë, si një orë, kurse ora do të kalojë si një çast. Për komentimin e këtij hadithi dietarët kanë dhënë disa mendime. Dhe duhet ta kemi edhe një gjë tjetër parasysh kur është çështja në hadithe të tilla, pra. Hadithi përgjithshëm mund të përfshijë disa gjëra, i përfshin në veten e tij, siç dhe dietarët një grup ta kap një pjesë, grupi tjetër ta potencojë një pjesë tjetër, mirë po realitet hadithi nuk ka asnjë gjë kundër që ti përfshijë gjitha këto domethënie. Shembull për këtë është ky hadith. Disa prej dietarëve kanë thënë është për qëllim se nuk do të ketë bereqet koha. Koha është çajo kohë, mirë po nuk ka bereqet. Shumë pak vepra të mira bëhen në atë kohë. Më herët muslimanët kanë bërë shumë më shumë vepra të mira brenda kësaj kohe, ndërsa tash bëjnë shumë më pak. E sikur të ishte shkurtuar koha, pra sikur mos ishte e njëjta kohë. Pse i humb bereqeti? Të tjerët kanë thënë se kjo do të ndodhë në kohën e Isaut dhe Mehdiut, kur do ta kaploj Islami tër botën dhe do të ketë rahati, do të ketë siguri, nuk do të ketë probleme, andaj njerëzve do t'i duket se shumë shpejt kaloj koha. Pse? Sepse njeriu kur është në mirësi, koha i kalon shpejt. Ndërsa kur është në sprova të lashe vështirësi, koha i duket se kalon më kadale. Edhe pse është e njëjta kohë. Apo relativiteti, të cilët disa pretendojnë se e kanë zbuluar tash. Mirë po shumë prej dietarëve e kanë thonë këtë, ndoshta jo me të njëjtat fjalë, se kanë qujtë relativitet, po e kanë potencuar si dukuri, si diçka. Apo në kohën e Isaut dhe Mehdiut, pasi që të mundet Dejxhali dhe të kalohen këto sprovat, atëherë do të përhapet Islami, do të sundojnë botë. Atëherë do të ketë mirësi, musliman do të jenë mirësi në rahati, andaj edhe koha do t'ju kaloj shpejt. Një vjet do t'ju kaloj shpejt, sepse janë në gjendje komode dhe në gjendje të mirë. Dhe këtë edhe secili njeri mund ta hetoj. Shumë prej njerëzve shikojnë ndoshta ndonjë ndeshje futbolistike dy orë. Mirë po nëse kërkon prej ti që pak të zgjatet namazi, ndoshta farzit falet jo 5 minuta, po 15 minuta, a o thot, shumë gjatë u bo. A haron se para futbolit ka ndejt 2 orë duke shikuar. Dhe kjo më varet prej asaj që e don njeriu me zemrën e ti. Zakonisht në gjërat të cilat i don, koha i kalon shpejt. Kanë kalu 2 orë, a i thot, si kalun, shumë shpejt, nuk e mora vesh. Kjo është mendimi i dytë. Mendimi i tretë është se do të afrohet gjendja njerëzve në kohë. Pra gjendja njerëzve do të jetë e barabart në aspektin e fes në atë kohë. Pra nuk do të ketë njerëz që urdhrojnë të mirë ndalojnë nga i, të gjithë do të jenë, shumica do të jenë të këqij. Pra do të jenë në një gjendje të barabart apo të keqe.
Ky komentim është pak më i largët, mirë po mund ndë një farfe pra të kapet për hadithin. Komenti tjetër është për shkak të afrimit të mjetëve. Dhe kjo është komentimi djetarve më bashkohor të cilët e kanë parë këtë dukurise, afrohen mjetët e komunikimit, afrohen mjetët e udhëtimit, pra lehtësohet. Ndoshta një informat që më herët është dashur një muaj për ta dërguar, për shembull prej këtë vend dikund 1000-2000 kilometra më larg, ndoshta më herët të desh një muaj për ta transferuar këtë informat, për shembull një letër apo ndonjë emanet e kështu me radhë, tash kjo informat transferohet për një çast, për një kohë shumë të shkurtë. Pra, kjo është komenti i katërt i hadithit. Komenti i pestë është, thotë se është për qëllim se me të vërtet do të shkurtohet. Pra, do të ndodhë ndryshim në gjësi sa që me të vërtet do të shkurtohet koha. Nuk është pra vetëm në atë aspektin e kuptimit, po është edhe në aspektin bash ashtu siç kuptohet shikim të parë, ajo është pra shkurtimi i realt. Dhe kjo nuk ka ndodhë deri tash. Deri tash, dita është 24 orë, muaj është 30 ditë, e kështu me radhë, pra nuk ka ndodhë. Mirë po nuk ka ndonjë pengesë që të ndodhë në të ardhme, para kiametit. Para kiametit ne dim se ka hadith që dielli do të lindë nga perëndimi. Pra, rotullimi i dielit do të shkojnë nga anë e kundërt. Andaj nuk ka ndonjë pengesë që ndodhë edhe kjo në realitet. Për këtë shkak e thamë fillim se ky hadithi përfshin prafërsisht gjitha këto kuptime. Me të vërtet në këtë kohë ka humë bereqeti i kohës, me të vërtet janë përhapur mjetet e komunikimit, sa që diçka e bën që më herët të desht me një kohë më gjatë, ta bësh tash me një kohë më shkurt. Me të vërtet në këtë kohë është përhapur e keqja, sa që njerëzit janë afruar me njëri tjetrin në këtë gjë. Andaj nuk është pra nuk ndalon asgjë që kjo ti përfshi të dy kuptimet. Dhe kjo ndodhë shpesh në komentimin e haditheve ose në komentimin e ajeteve. Kjo ndodhë shpesh. Për shembul, një ajet, kush është rruga e drejt? Ka prej djetarve që kanë thonë rruga e drejt është suneti. Ka prej djetarve që kanë thonë është islami. Ka prej djetarve që kanë thonë është kurani. A ka ndë një keq kuptim apo keq interpretim mes këtyre? Jo. Sepse rruga e drejtë, suneti urdhron që të pasohet islami, që të përpasohet kurani, kurani është faktikisht islami, islami është kurani dhe suneti, pra kjo është vetëm lloj shmëri e shprejhje, sepse realiteti është i njëjtë dhe i përfshin të gjitha këto kuptime. Shenja 24 është e ngjashme me shenjën 23, është afërsia e tregjeve, pra afrohen tregjet. Më herët tregtia ka pas nevojë për më shumë kohë, më shumë mund, kurse tash afrohet kjo gjë. Tregjet afrohen. Kështu është shprehur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë kohë ka ndodhur kjo afrimi i tregjeve në tre forma. Forma e parë është shpejtësia e diturisë se çka ndodh në të gjitha tregjet botërore, a i rritet shmimi apo i ullet shmimi artikujve. Shumë shpejt merret vesh kjo punë, si kur të ishin shumë afër tregjet njëra me tjetërën. Edhe pse është në anën tjetër të botës, e merr vesh se a është rrit shmimi i naftës apo është ull, për shembull, apo shmimi i arit. Kjo është forma e pare afrimit të tregjeve. Forma e dytë është transferimi i shpejt i mallrave dhe i tregtarëve. Shumë shpejt transferohen prej një vendi në vendin tjetër, andaj sikur të ishin më afër tregjet, pra. Dhe forma e tretë e afrimit të tregjeve është afrimi i çmimeve. Çmimet janë të përafërta me njëra tjetrën. Për shkak të globalizimit të tregtisë në veçanti dhe ekonomisë në përgjithësi, e shes se çmimet e gjërave në përgjithësi janë pra të njëjta apo të përafërta. Këto janë tre format e afrimit të tregjeve. Dhe nëse vjen për shembull njëri prej dietarëve e komenton me formën e parë,
i dyti e komenton me formën e tretë, i treti me formën e tretë. A ka ndonjë keq për shembull kundërthënien mes kësaj? Nuk ka, sepse hadithi i përfshin gjitha këto. Hadithi i përfshin gjitha këto forma, dhe nëse nesër vjen forma e katërt e afrimit të tregjeve, edhe këtë e përfshin hadithi. Përderisa pejgamberi alayhis salam e ka lënë fjalën këtë formë, pra të përgjithshme, ka një urtësi kjo gjë. Ka një urtësi dhe është më e fuqishme se sikur ta caktonte se çfarë lloj afrimi. Sikur ta caktonte njërin lloj prej këtyre tre llojeve, do të ishte më pak e fuqishme se sa kur e le të përgjithshme. Sepse përgjithshme, domethënë lloj-lloj formash do të afrohen tregjet. Dhe me këtë po e përfundojmë. Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allah, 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 Allah.